Mungesa e infrastrukturës rrugore është kthyer në një problem për rreth 1500 banorë të fshatit Troshan në Njesinë Administrative të Blinishtit në Lezhë. Segmenti rrugor me gjatësi 3 km që kalon përmes fshatit dhe lidhet me rrugën kryesore është plotësisht i shkatëruar. Gropat e mëdha me ujë dhe baltë janë panorama që të servohet në këtë fshat, duke vështirësuar lëvizjen e banorëve. Banorët deklarojnë se në periudhë reshesh, kalimi në këtë rrugë është thuajse i pamundur. Ata thonë se janë të detyruar disa herë që të sëmurët i mbajnë mbi shpinë për t'i transportuar deri në rrugën e shtruar me asfalt. Kena problem rrugën, kena problem rrojën e madhe që izolon shkollën, qendrën shëndetësore, fëmijët e shkollës nuk kanë ku kalojnë. Po të kesh njerëz të smur, do ta marrësh në krah të kalosh në rrugë. Na më fjalë edhe me pas një njerëz të smur, se më ka rastis vet, më ka thënë del kjo asfalti, po asfalti s'mund dalë, s'ka faj shoferi, nuk mund vinë këtu. Kjo nuk është rrugë me kaluti, i e shef vet, është fakt i gjallë rrugësi. Çdo fushat vinë na premtojnë thonë, do t'ju bëjmë urën në rrugë, se nuk ka urë na don proni. Komplet si fshatin atë izoluar. Na nuk mund kalojmë as me kom këtu. Se makina zbat fjalë me hi. Për të kaluar kësaj rruge, edhe me dash me shku kon duhet me vesh çizmet përpara, më ndër me shku me marr çizmet kputë në çan me shku ke rruga, ke asfalti. Edhe ura e ndurtuar nga vet banorët në porojnë e fshatit rrezikon të shembet nga prurje të shumta të ujit, ndërsa mbajtjet anësore të saj janë dëmtuar plotësisht dhe kalimi në të është një rrezik më vete për banorët e këtij fshati.